Partitë e Krahut të Djathtë në Itali arritën një marrëveshje për të zgjedhur kryeministrin, nëse Alianca fiton zgjedhjet e ardhshme parlamentare, që janë planifikuar të zhvillohen në shtator të këtij viti. Partia e cila merr më shumë vota do të zgjedh kryeministrin. Sipas raportimeve, partia Vëllezërit e Italisë drejtuar nga Giorgia Meloni po dominon në sondazhe. Ajo pritet të marrë 23 deri në 25% të votave në zgjedhje. Dy partitë e tjera të Aleancës janë Lega Nord e Matteo Salvini dhe Forza Italia e Silvio Berlusconit. Partia e Melonit ka një agjendë nacionaliste të krishterë, anti-imigrantëve dhe euroskeptike. Mediat italiane kanë raportuar se ish-kryeministri Berlusconi është shprehur i shqetësuar se mundësia e marrjes së pushtetit nga Giorgia Meloni do të pengonte votuesit e moderuar, duke patur parasysh rënjet post-fashiste të partisë së saj. Italia do të zhvillojë zgjedhjet e parakohshme në 25 shtator. Një krizë politike shpërtheu në shtetin fshinj. Kryeministri Mario Draghi dha dorëheqjen, pasi nuk arriti të mbante të bashkuar koalicionin qeverisës. Pas dorëheqjes, presidenti Sergio Mattarella shpërndau parlamentin.